Tragedi dhe incidente të reja në spitalet e vendit. Në spitalin e manastirit ka ndëruar jetë një foshnjë 11 muajshe, ndërsa në Veles është penguar një incident ku një pacient ka sulmuar mjekun në repartin e trajtimit intensiv. Këto raste bën që LSDM-ja opozitare sërisht ngrit zërin me kërkesën për shkarkimin e ministrit Nikola Todorov, që sipas opozitës me papërgjegjësinë e tij po rrezikon jetën e pacientëve dhe mjekëve. Sipas informatave të fundit, edhe sot drejtor të vendosur nga VMRO DPMN-ja nën presionit e Todorovit, tërheqin kirurg në sallat e operacionit. Kirurg të rinë operojnë nën stres. Sallat e pritjes janë të mbushur me familje nën stres, thuhet në reagimin e LSDM-s. Nga VMRO DPMN-ja thonë se çdo tragjedi individuale për LSDM-n është mënyra e vetme se si mund të fitojë ndonjë pikë politike. Jemi të neveritur nga niveli i diskutimit të cilin LSDM-ja imponon. LSDM-ja dëshiron tragjedit njërzore të imponoj për konflikte politike. Luft pas skrupullt dhe dëshpruar për pushtete cila prej kohësh i ka shkelur të gjitha parimet njërzore. Nga VMRO DPMN-ja thonë që qytetarët din se kjo qeveri ka investuar miliona euro në shëndetësi, ndërsa qeverite LSDM-s kanë investuar për stolit e Sheqerinskës dhe të ministreve të tjera. Ata thonë se qytetarët ende mbajnë mend fundin të cilin e ka prekur shëndetësia në kohën e LSDM-s.